ishte kjo tendencë, ishte kjo tendencë për ta paraqitur në këtë formë UÇK-n si një organizatë përbashkët kriminale? Jo, unë nuk e vura re këtë tendencë, për kundrazit një tendencë për ndarjen, shkputjen. Por du ta kemi parasysh se ata kanë dokumente, kanë libra të autorëve tanë, ishu shtarakve të UÇK-s. Unë kam në tavolinën time dikonja 78 tila. Ja njëra për tyra është Kemal Shaqirit. Ai i precizon strukturën komanduese të UÇK-s prej qershorit, shtatorit e tutje të vitit 98. Ti insistosh sot, thuash se nuk ka pas strukturë drejtuese UÇK-ja. Është mohimi UÇK-s dhe i përpjekjeve... Nuk ka pas, ti... po jo në nivel që prezentu sot. Dhe kjo tendencë une kam shumë qartë se Hashim Thaçi e ka ndërtuar këtë metodë të vetëmbrojtjes, të mbrojtjes e tjerë për të mohuar UÇK-n. Por ne nuk duhet për hir të Hashim Thaçi të ashtë ta mohojmë UÇK-n. Dhe strukturën drejtuese të saj. Ne nuk duhet të gënjejmë as për hir ti. Sigurisht. Tjetër, unë bajtona, mirë po ju vetë e thatë më herët, që gjykata sot potencoj se ka ekzistu një strukturë kur nuk ka ekzistu. Sepse i gjithë qëllimi, i gjithë tendenca e prokurorisë sot ishte ta ndërtonte argumentin e parë që UÇK-ja ka kontrolluar gjithçka brenda një territori caktuar. E nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. UÇK-ja ka qenë vullnet i popullit. Nëse lexojmë edhe libra të ndryshëm të pjesëmarrësve të ushtrisë lindore të Kosovës, ne e dimë që shumë shpesh zinxhiri komandues ka qenë i shkëputur, sepse ka pasur edhe organizime vetanake në fshatra të ndryshëm, të cilët janë thirrë në UÇK si të tyre, mirë po s'kan pas linjë komanduese. Ne sot e kemi problemin e veteranëve të luftës pikërisht për këtë arsye, që s'ka pas linjë komanduese të saktë që komandanti ta dëgjojë. Ja, zoti Ramabaj, se nuk dëgjoni. Edhe sot nuk mund t'ja mohosh askujt që ka qenë pjesëtore UÇK-s. Sepse UÇK-ja s'ka qenë. Ja, ja, një sekond të mbaroj dhe Ilirimi dhe se nuk dëgjoni. Shiko, nuk është kushdo as Bislim Zyrapi, as Kemal Shaqiri, as Dila Vergojaj, ata kanë qenë emra specifik drejtues të UÇK-s. Dhe ata e potencojnë komandën, zinxhirin komandues të UÇK-s, jo unë dhe ti. Po, as ata nuk e mohojnë që ka pas organizime vetanake në emër të UÇK-s, në përfshatra të ndryshëm, edhe jo vetëm ata, askush nuk e mohon këtë. Dihet sepse kjo ka qenë ushtrie veçantë. Ka qenë ushtrie popullit, nuk ka qenë ushtrie me një struktur komanduese strikte e tjerë, por që megjithatë kjo bërtham e komandës së krijuar në qershor të vitit 1998 ka funksionuar deri në fund. Është çështje tjetër sa është përfill zëri i saj, për shembull në një cep tjetër të Kosovës ose në një tjetër. Megjithatë, kumtesat e UÇK-s dhe dokumentet e botuara, të cilat i prezantoi prokuroria, flisin se megjithatë kjo bërtham ka pasur autoritet fuqishëm brenda UÇK-s. Dhe mbi këto fakte prokuroria kishte ngritur akt akuzën. Unë jam shumë mbi këto pretendime se fakte ato stati.